Qëndrojmë në Shqipëri, Banka Botërore sapo ka publikuar një studim mbi lidhjet që ekzistojnë midis gjendjes së grave dhe të drejtave të tyre për biznes. Studimi zbulon se në ato vende ku ligjet janë përmirësuar, edhe grave u krijohen mundësi për biznes. Ato ndikojnë shumë në zhvillimin ekonomik. Banka Botërore propozon me studimin e vet që reformat ekonomike duhet të mbajnë në qendër të vëmendjes të drejtën e grave për biznes si një mjet i fuqishëm zhvillimi. Por si është gjendja në Shqipëri? Korespondenti ynë Ilirana Golli përgatitë një material nga Tirana. Gratë biznesi dhe ligji, studimi më i fundit i Bankës Botërore në shkallë globale propozon heqjen e pengesave për barazinë gjinore. Studimi zbuloi se kudo në botë poshtohen lidhjet mes të drejtave të grave dhe shanseve të tyre ekonomike, një temë që sipas studiuesve meriton vitin e ardhshëm një vëmendje më të madhe. Në Shqipëri gratë dhe vajzat zënë mbi 56% të popullatës ose mbi 1 milion e gjysmë banor. Përfaqësuesja e Qendrës për Nisma Ligjore Qytetare, Aurela Bozo, thotë se Shqipëria ka hedhur hapa shumë të mirë me miratimin e ligjeve bashkëkohore për forcimin e pozitës së gruas në shoqëri, por ato ende nuk zbatohet sa duhet sepse jo të gjithë aktorët shtetëror veprojnë një lloj dhe jo gjithçka mund të kërkohet vetëm policisë. Për forcimin e gruas, unë do të përmendja në mënyrë të veçantë ligjin për barazi gjinore në shoqëri, apo ligjet e tjera me natyrë filozofike konceptuale që janë pak më të vështira për të zbatuar. Një ligj tjetër shumë i rëndësishëm është ligji për mbrojtjen nga diskriminimi, i cili i jep mundësi grave që diskriminohen për shkaqe gjinore të mbrohen. Dhe për këtë pritet një rol shumë i madh i Komisioneres për mbrojtjen nga diskriminimi. Gratë biznesmene drejtojnë mbi 18% të bizneseve të regjistruara në Shqipëri. Shumica janë nga biznesi vogël, pak nga biznesi mesëm dhe akoma më pak nga biznesi i madh. Shoqata grave profesioniste, avariste dhe zejtare mblet një numër të madh antarësh nga bizneset e vogla. Drejtuesja e kësaj shoqate, Flutur Xhabia, thotë se ka munguar deri tani partneriteti i shtetit. Bizneset femërore, thotë ajo, nuk janë një kolonë më vete në strategjitë ekonomike të vendit, por ato duhet të zënë një kolonë më vete në tabelat ekonomike dhe të favorizohen me fonde, sepse gratë si pasaj drejtojnë më mirë, kanë projekte biznesi më të sakta dhe administrojnë fondet më mirë. Sot nuk i lejohet asnjë politikani, asnjë shtetari që të mos e ketë vëmendjen te ky grupim dhe jo për devolies, po direkt të merret se sa të mira i sjellin ekonomisë gjallërimi i grave në biznes. E para, e dyta, ne jemi grupi i parë. Edhe në gjenerata e pare grave në biznes, po na vjen gjenerata 2 dhe është shumë e mrekullueshme. Sa është edhe ma e kualifikume, ka më shumë struktura, sigurisht edhe shteti, ka më shumë struktura që mund t'i ndihmoj direkt, por në qovë se bëhet e drejtuar dhe e ndihmuar dhe me ekspertizë nga shteti, ajo do të ishte një zgjidhje e shpejtë e problemeve që ka ky vend. Fabrikat e prodhimit të veshjeve zënë një vend kryesor në ekonominë e vendit dhe në punësimin e grave, por mbi 90% e tyre janë themeluar dhe drejtohen nga zonjat. Prania e tyre në drejtim biznesit dhe në sektor të tjerë por rritet gradualisht. Dy vitet e fundit është rritur numri grave me nisma biznese të reja. Lidita Legisi, drejtuese e shoqatës së firmave të fasonerisë, thotë se gratë biznesmene janë shumë të përqendruara të bëjnë mirë punën e tyre dhe nuk merren me jetë mediatike apo politike, nuk merren me reklama apo me tribuna. Gratë biznesmene lobojnë por nuk marrin pjesë në politikë, thotë ajo, sepse qëllimi i tyre kryesor është mbarvajtja e biznesit. Ato e lënë në një moment tjetër, pra nuk kanë dashur ose akoma nuk është qëllimi i tyre që të kalojnë deri në përfaqësimin e tyre mbase në parlament ose në gjithë institucionet e tyre më të larta. Por kjo nuk do të thotë që ato nuk e kanë ngritur zërin e tyre. Pra në të gjithë shoqatat që janë krijuar ka shumë përfaqësuese gra. Pra ato mundohen që të realizojnë gjithçka që atyre ju nevojitet dhe që e kanë detyra apo qëllim të tyre në institucionet e të cilën ato e shohin të nevojshme të përfaqësohen. Studimi i Bankës Botërore rekomandon që qeveritë rritin të drejtat ekonomike të gruas përmes ligjeve të reja. U konstatua gjithashtu se shumë shtete po e heqin nga ligjet e veta të drejtën e burrit që t'i jap leje gruas për punësim ose që ai të vendos nëse gruaja duhet të rrinë në shtëpi apo të shkojë në punë. Banka Botërore mendon se gjatë reformave ekonomike, shtetet duhet të mbajnë parasysh të drejtën e grave për biznes, sepse kjo sipas studimit ndikon mjaft në fushën e drejtësisë dhe barazisë, por edhe në zhvillimin e vendeve, sepse gratë janë shumë më efektive në punë. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.